Kryeministri në detyrë Albin Kurti ka deklaruar se deputetët e Kuvendit të Kosovës janë para përzgjedhjes, ose le të themi qeverisë Kurti 2.5 deri në dhjetor, ose konjufca 1 deri në muajin prill. Kurti përkujtoi se ka ngelur edhe 10 ditë dhe se informacion të saktë në lidhje me numrat apo mundësitë për zgjedhjen e qeverisë do të ketë në këtë javë apo në fillim të javës së ardhshme. Sa i përket formimit të qeverisë së Kosovës, kanë ngelur edhe 10 ditë. Mandati i është dhënë nga zonja presidente Vjosa Osmani, plau kënjufës nga lëvizja vetëvendosje. Ne urojmë për më të mirën, e ritheksojmë, nuk mendojmë që është punë e mençur të shkojmë në zgjedhje edhe në dhjetor, e më pastaj edhe sërish në prill, kështu që deputetët të Kuvendit të Republikës janë para përzgjedhjes, ose le të themi Kurti 2.5 deri në dhjetor, ose konjufsa 1 deri në prill. Por pas njërën prej këtyre nuk është e mundur. Domethënë duhet të përcaktohen për njërën prej këtyre. Besoj që në këtë javë dhe në fillim të javës ardhshme do të mund të kemi informacion më të saktë, ndërkaq për këtë çështjen tjetër që më pyetet në cilësinë e kryetarit të lëvizjes vetëvendosje, tu them të drejtën nuk e di si informacion të hollësishëm, por ajo çfarë mund të them është që do të pyes në lëvizjen vetëvendosje, në qendrën e vetëvendosjes në Therond, dhe më pastaj me djumit tuaj do t'ju vi një përgjigje nga lëvizja vetëvendosje.